Përshëndetje, unë jam Arlin Disa, bashkë do t'jemi në edicionin informativ të mesditës këtu në ABC News. Gjykata e Tiranës ka liruar dy të arrestuarit për portalin e gjobave, është caktuar masa e sigurisë detyrim paraqitje për gazetarin Ervis Hasanaga dhe ishpunonjësen e agjencisë mbikëqyrjes policore Regina Omeri. Detajet tani do t'i mësoj me gazetarin Ermal Vjet, të cilin e kam në komunikim të drejtë për drejtë. Ermal, përshëndetje. Arlinc, gjykata e Tiranës ka liruar nga qelia Regina Omeri dhe gazetarin Ervis Hasanaga, të dy të arrestuar me akuzën e falsifikimit kompjuterik në lidhje me publikimin e lajmeve në portalin shqipnews.info. Sipas hetimeve të prokurorisë, më saktë ditën e sotme, prokuroria i ka kërkuar gjykatës masën e detyrimit për të paraqitur prokurori me qëllim që hetimet ndaj të dyve të vijojnë në gjendje të lirë. Në seancën e zhvilluar me dyert të mbyllura, kemi mësuar se të dy kanë mbajtur qëndrim, janë penduar në fakt në lidhje me atë të cilin ata kanë bërë vetëm disa ditë më parë, qoftë Regina Omeri, qoftë dhe gazetari Ervis Hasanaga, duke kërkuar ndjesë edhe zyrtarëve të lartë të policisë, për të cilët kishin publikuar lajme të pavërteta nëpërmjet portalit që drejtohej nga Kushtrim Selimi, një shef i agjencisë së mbikëqyrjes policore në qytetin e Durrësit, ku ky i fundit rezulton ende në kërkim. Në seancë, sikundër e përmenda, avokatët kanë kërkuar hetimet të vijojnë në gjendje të lirë për dy të arrestuarit. Kërkesa e cila është pranuar edhe nga gjykata, po edhe prokuroria e Tiranës, është drejtuar me këtë mas sigurie, pra me hetimet në gjendje të lirë për Regina Omerin dhe për Ervis Hasanagën. Të dy akuzohen nga ana e prokurorisë për akuzën e falsifikimit kompjuterik. Ermal, do të duhet të ndërpres, të falenderoj për detajet, do të shkojmë në një tjetër zhvillim të drejtë për drejtë. Trajneri kombëtar i futbollit Silvinho është në konferencë për shtyp për para dy miqësorëve që do të zhvillohen për para nisjes Europianit. Ndeshja e parë do të zhvillohet nesër. Ndjekim. Një 2% më shumë energji. Dhe ne po e presim. Pyetje tjetër, Kristi? Ci sono tanti giocatori. Come difensore, come vedete la concorrenza nel tuo reparto? Quanti chance? Unë përgjësi jam një mesfushor, kam ndimuar ekipin, vendosi do t'i bëj trajneri, sa minuta do e japi lojtarëve ose kush do luaj titullar apo jo, atë vendos trajneri, ai do menaxhoj të gjitha këto gjërat, edhe unë jam këtu për dhënë maksimumin, për ndimuar ekipin, edhe pastaj do shohim çfarë do ndodhë të ardhmen. Atëherë pyetje tjetër. Erjon Alili? Okej, Tufa, jepi. Come vedete queste due amichevoli? Io? No, no. Ah. Sembrano un po' squadre piccole, cioè non sono forti come quelle che ci aspettano dal europeo. Cosa possiamo imparare? Unë besoj është më shumë arsye që ne kena ca dhe është më shumë arsye që të gjejmë njëri tjetrin, që të kemi prapë ndeshje bashkë dhe nuk ka lidhje çfarë kundërshtarë të kemi. Në mars kemi pas dy kundërshtarë shumë të fortë, tashi janë nga emri kundërshtarë gjë shumë të fortë, po prapë ne duam të stërvitë si duam të luajmë ne, çfarë kemi bënë në stërvitje, që t'i dalim edhe në ndeshje, edhe kjo është më shumë objektivi për këto dy ndeshjet. Okej, pyetje radhës për Gjasul. Ernest?
Ida, po, ok. Siamo davanti alle euro, come sembra la fatta. Poi in Europa... Gjithmonë një gjë veçantë, ne mezi po presim ditët që na kalojnë për mëna në stërvitje të përgatitemi shumë mirë që të jena edhe gati. Pyetje radhës? Po, po jemi. Po normal, shok të skuadrës kam pa gjithë lojë ose shumica shokëve të lojtarëve kanë pa të gjithë lojët kualifikimit. Është normal që po luan një shok i skuadrës me një kombëtare i ke edhe sytë aty edhe i shef ndeshjet edhe normal që kena ca tifoza më shumë po t'jena në Gjermani. Po? Ernest? Ok. S'kemi më pyetje për Gjasulin? Mirë, atëherë. Tani do të vijojmë me pyetje për Falënderi Klaus. Bashkohet të bashkohet me konsumatë dhe me... Falënderi Klaus. Atëherë... Si voi si posso tradurre qualcosa, voi che prendo? No. Filloj me pyetje për trajnerin tim, atëherë todhe, po? Po, po. Po, po, dëgjoj, jepi. Jo, vazhdo me trajnerin tani, me trajnerin Silvinho. Visto la squadra. Che siete stato molto serio e che i giocatori siano molto concentrati sul lavoro, sull'allenamento, non avere tanti contatti al di fuori del raduno. E come avete visto i nuovi entrati e quanto si sono integrati loro con l'altra parte del gruppo? Ma guarda, io penso che la prima cosa... sì, qui un po', perché lì da sentire, no? Le nostre agenti, anche il giorno di partenza, il 31, è stato bellissimo con tutti i ragazzi, i bambini, una foto con la federata. Lì sì, abbiamo visto, no? Abbiamo stato molto vicino alla nostra gente. Qui è un posto di lavoro, un posto lontano, tranquillo, e qui è da lavorare. Questo momento di preparazioni per l'Europeo. Iniziamo 3-4 giorni fa. Per dire, per esempio, Seferi ha fatto una gara 29, arrivato due giorni fa. Abrash ha fatto una gara 31, arrivato oggi, ieri sera. E Jimmy ancora gioca oggi. Poi, vuoi dire, noi siamo qui da prepararci tutto l'Europeo, poco tempo ancora. Ma posso dire che ha una motivazione, siamo tutti carichi, veramente. Poi serio no, siamo carichi, sappiamo che questo è un posto bellissimo da fare e prepararci all'Europeo. Atëherë, e para, këtu është një pranë në qendrën ku jemi të grumbulluar, është një atmosferë shumë mirë, është një qytet. Donim që këtë grumbullim ta nisim në Tiranë, me qëllim
Timin edhe për të ndjerë pak atmosferën edhe për të ndjerë atë entuziazmin e madh që kanë njerëzit dhe sigurisht nisja për në diçka shumë e bukur dhe e kemi ndjerë gjithë njerëzit i publikun shumë afër nesh në gjatë gjithë kësaj periudhe, ndërkohë që këtu në Austri sigurisht jemi larg Shqipërisë, një ambient shumë këtu për të punuar, për të përgatitur sa më mirë për Europianin. Kemi rreth 3-4 ditë që kemi nisur tashmë këtë fazë përgatitore. Kemi lojtarë si Zeferi, i cili luajti ndeshjen me datë 29 maj dhe më pas u bashkua me skuadrën në ditën e parë të grumbullimit në Austri. Kemi Ambrashin, i cili ka luajtur ndeshjen me 31 dhe dje mbrëm në saktë është bashkuar gjithashtu me grupin, edhe kemi edhe kapitenin Gjim Shiti, i cili ka një ndeshje për të luajtur dhe më pas do të bashkohet me klubin dhe më pas do të bashkohet nesër me komentarën. Sigurisht po përgatitemi sa më mirë për Euro 2024, për finalet. Kam parë tek skuadra motivimin e duhur, karikimin e duhur, sigurisht ajo që nuk mungon është pikërisht karikimi dhe motivimi që kam parë tek lojtarët dhe kjo është diçka shumë e bukur. Tufa? Come ha visto i giocatori? L'aspetto fisico, una parte di loro non è che hanno giocato molto con i club. E com'è la situazione paragonata a quella che saranno pronti nell'aspetto fisico per affrontare come si deve le partite dell'Euro, per quello che ha visto fino adesso in questi giorni con sì. I ragazzi? Poi guarda, sì, abbiamo calciatori in differenti situazioni. Sono 3-4 giorni di allenamento, domani forse dobbiamo vedere tutta la rosa. Ripeto che sono 3-4 giorni di allenamento, qualcuno è venuto anche carichi di lavoro, di tante gare, non stanco no, ma con tante gare poi dobbiamo gestire. Questo è il momento giusto da farlo. E, già quanto riguarda la seconda domanda di Andy era se saranno pronti fisicamente sì. Per affrontare l'Euro, pensi che per quello che hai visto in questi giorni sì. Di allenamento penso di sì, sono assolutamente sicuro. Prima di che loro sono carichissimi, anche noi, questa è una parte importante. Noi dobbiamo preparare i nostri calciatori per dare il loro contributo alla squadra. Noi andiamo a un torneo molto importante, poi 10 minuti, 15, 30, 45, 60, 70 minuti o no, ci può fare tanta differenza e questo è il lavoro. E questa è la nostra squadra, questo è il nostro spirito e noi dobbiamo andare avanti in quello. Preparare tutti i calciatori per dare il migliore dentro del campo, o 90 o 15. E la storia di questo torneo è così, è tutto molto veloce e noi andiamo a lavorare su quella strada. Pra historia e këtij turneu është pikërisht kjo. Është një turne shumë i shpejtë, shumë dinamik dhe ne do shkojmë pikërisht në këtë drejtim. Sigurisht e dim që kemi lojtarë që vinë në këtë grumbullim në situata të ndryshme pra për sa i përket aktivizimeve që kanë pasur me klubet. Kemi nisur përgatitjet për 3-4 ditësh edhe për lojtarët që ndoshta luajnë kanë luajtur më pak, por gjithsesi duhet e rëndësishme është për stafin teknik të menaxhoj grupin ndeshje, ashtu siç ka lojtarë që kanë ardhur me pak ndeshje. Por mendoj që sa i përket formës fizike, mendoj që lojtarët janë gjendje të mirë, pra do të jenë gati për të përballuar Europianin. Gjithashtu të gjithë lojtarët, të gjithë grupi ka karikimin e duhur dhe kjo është shumë, duhet të përgatisim lojtarët
sa më mirë që ato të japin kontributin e tyre për ekipin. Euro është një turne shumë i rëndësishëm, nuk ka rëndësi. Rëndësishme është që ata të në mëndë që aktivizohen të bëjnë diferencen në fushën e lojës dhe ne jemi të bindur që ata do të japin më të mirë në këtë eksperiencë. Okej. Kristi? Ernest, okej. Po. Sono due amichevoli con le teste in Azerbaigian, però speriamo che vada tutto bene. Ma c'è una lista d'attesa, se ci può dire dei nomi dei giocatori che sono una lista d'attesa. Ernest no, purtroppo no, certamente si lavora, tante cose, ma tanti, questa è una fissa, ma certamente abbiamo, ma no. Anche i nostri calciatori non vogliono sentire questa domanda. Per sicurezza c'è una lista prete, sepse ne punem shumë për parashikuar çdo situatë, por sigurisht që nuk mund të themi emrat që janë. Kristi? Un gruppo di 26 giocatori, non è che possono giocare 27. Tutti. Sì, 27. Un allenatore, convincere un giocatore che è un giocatore determinante di sedersi sulla panchina, non essere titolare, quanto difficile. No, non è difficile. Io l'ho detto, noi dobbiamo lavorare per in campo ti puoi fare la differenza, 5. E loro devono assolutamente capire questa roba. È semplice, il torneo è veloce, passa una volta forse in vita. È facile. Questa è la strada di lavoro. Per me il calciatore che non prende questa idea è perché non si fa la differenza. Pra, nuk është as pak e vështirë në një turne, në fakt të tjilë, një minut mund bëj diferencën, mund zirë që çdo letar t'japi kontributin e ti në fushën e lojës. Sepse shkojmë të marrim pjesë në një turne shumë shpejt, shumë dinamik, mund 10-30 në fushën e lojës, por është një kohë që në çdo moment çdo lojtar mund të bëj diferencë dhe mund të ndryshoj situatat. Është një shans që ndoshta vjen një për shumë lojtar ose për disa, qoftë që e lehtë. Për mua lojtari që nuk e kupton këtë situatë, pastaj bie që mos jetë në gjendje të jetë në fushën e lojës. Okej. Siamo davanti all'amichevole contro il Liechtenstein. Qual è l'obiettivo per la partita contro il Liechtenstein? Qual è il tuo obiettivo, cosa ti aspetti di approfittare, cioè di vincere da questa, oltre il risultato, cosa ti aspetti di vincere da questa partita o le lezioni che puoi tirare fuori da questa amichevole? La prima io ho risposto già in senso da metterci in campo il calciatore. Pra, e para është, e thash dhe pak më parë, të trajneri, ideja ime është të hedhën fushën e lojës vetarë që kanë luajtur më pak. Recuperare altri che arrivano con tante gare.
dhe të rekuperojmë të tjerë që vinë të kanë ardhur këtu në tingullim me shumë ndeshje me klubet. Si që una otra continua sulla domanda. Ci siamo. Ok. Tufa, po? Andy? Guardate, ci sono stati diversi dibattiti, diciamo, diverse opinioni dalla parte della gente. Ha influito questa cosa nel gruppo della squadra? E se avete un commento da fare sulla decisione del Cicalesci di ritirarsi dalla nazionale albanese? Dopo la scelta dei calciatori, io ho iniziato a lavorare, ma già da prima abbiamo iniziato a lavorare con i 27 calciatori che abbiamo. E spendiamo tutta l'energia con loro. Io purtroppo non ce l'ho il tempo da sentire tanto, no? Il programma, poi siamo fuori, ma questo non è un privilegio. Se passano per le stesse cose, poi io ho visto tanti altri, ci sta, se ognuno di loro fa una lista, certamente che anche io non sarò d'accordo. Do kush pranë Shqipëri do të bënte një listë me zgjedhjet e tij, ndoshta sigurisht që edhe unë vetë nuk do të isha dakord, dhe kjo është diçka e krejt normale, por nuk kam kohë realisht të shoh se çfarë thuhet në publik. Sigurisht unë do të vija në këtë grumbullim me 27 lojtarë. Kam shumë ngarkesë, shumë punë për të bërë dhe nuk arrit do të jem gjendje që të ndjek debatet që mund të bëhen, se cili ka mendimin e vet, kuptohet. Okej. Okay. Kristi? Fundit, po. Mancano pochi giorni dall'inizio dell'Europeo. Cos'è la cosa che vi intriga di più? Cioè, prima dell'Europeo ci mancano anche pochi giorni per iniziare questa avventura. Cos'è la cosa che vi intriga di più? Che vuoi dire intriga? Mund ma formulosh ndryshe ç'a do të thuash ti, që mos ta them unë si mendoj unë? Chris? Cos'è la cosa che vi... Cos'è, cioè voi andrete per la prima volta in un torneo simile, cos'è la cosa che vi dà più emozioni, diciamo, la cosa che vi attrae di più da questa partecipazione in questo torneo, la cosa che vi attira di più è che... Del torneo tutto, se parliamo del torneo tutto, io ho fatto un mondiale con Brasil 2018, è strepitoso, e l'europeo è lì, molto simile, è bellissimo. Tutti sera per fare il migliore alla nostra gente, il torneo è... Infatti aver arrivato qua, si deve ringraziare a tanta gente, tanto lavoro. Io ho fatto. Anche io ho fatto con due allenatori che ha avuto la possibilità di allenare prima da me. I kam falendëruar gjithë njerëzit për kontributin që kanë dhënë për Shqipërinë, jo vetëm për punën që kemi bërë ne, por kanë dhënë kontributin e tyre që ne të jemi sot në të kualifikuar për në Europian. Nga pjesëmarrja në këtë Europian më tregon gjithçka. Është një eksperiencë fantastike. Unë kam marrë pjesë edhe në Brazilin në vitin 2018 në Botror, pra, dhe ishte gjigante, diçka shumë e bukur. Është diçka që t'jep shumë adrenalinë,
punojmë gjithë ditën dhe është e gjitha procedurat për gjithçka me integron nga pjesëmarrja në Euro. Okej, okay, edhe një pyetje të fundit tode. Tode më dëgjon? Po, edhe një pyetje e fundit. Vete detto che darete un po' di chance ai giocatori che non hanno giocato molto in questa amichevole. Cioè, come sarà il programma della preparazione, diciamo, anche per i giocatori che hanno giocato poco? Credi che farà in tempo in questi giorni per recuperare i giocatori, cioè per recuperare nel senso del form, i giocatori che hanno avuto pochi minuti con il loro club prima dell'Europeo? Uffa, è una domanda complessa. Noi non possiamo decidere che un calciatore arrivi qua con 30 gare, uno arriva con 40, uno arriva con 2, non è nostro compito, quello è il lavoro che loro fanno nella sua società. Il nostro compito è in 10 giorni preparare la squadra più migliore possibile, migliore possibile. E proviamo a dare minutaggio domani a tanti calciatori che giocano di meno, anche altri per fare una squadra sempre forte, il ripeto, da dare il contributo finale dell'Europeo. Dhe përgatisim lojtarët, përgatisim ekipin në mënyrë që t'ja të gjithë të japin kontributin e tyre në European, por ne nuk vendosim dot në ndeshjen e nesër. Mund të provojmë pra disa lojtarë dhe me qëllimin lojtarë që nuk kanë tizur shumë me qëllimin që të unë ju falenderoj. Mirë, janë një përmbledhje e deklaratave të trajnerit kombëtarës Silvinho këto, duket se gjendja rreth lojtarëve të kombëtarës është pozitive, është optimiste. Deklarata e paraprin ndeshjes miqësore të ditës së nesërme me Liechtensteinin, pasohet dhe nga një tjetër në datën 7 me Azerbajxhanin ajo. Më përpara Klaus Gjasula, një nga mesfushorët e kombëtarës, shprehu gatishmërinë e tij, formën e ti fizike të mirë për dhënë kontributin e kombëtares në këtë prag Euro 2024 dhe në Europianin e Gjermanisë që do të nisë rreth 2 javë më pas dhe që fillon me ndeshjen kundër kombëtares së Italisë në Dortmund në datën 15 qershor. Silvinho tha që gjithë janë okay, do të zbresin në fush më të mirët për të dhënë kontributin e tyre dhe do të shihet se si do të jetë rezultati në këto dy ndeshje me Liechtensteinin dhe Azerbajxhanin. Këtu ndërkohë me këtë konferencë të trajnerit të kombëtares, mbrim në fund të hapësirës informative të mesditës. Do të qemi bashkë edhe në edicionin e orës 15. Të kbcnews.al ndërkohë, gjeni detajet e zhvillimeve kryesore nga vendi, rajoni dhe bota. Bashkë mirë pafshim.